Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Qaj gjetheve të dafinës kuron këtë problem që askush nuk e kishte menduar. Gjethet e dafinës gjenë përdorim të gjërë në recetat italiane, por duhet të dini se bima aromatike mund të gjendet si përbërës edhe në produkte kosmetike si sapun, detergjent si dhe përdoret si bimë medicinale. Përfitimet e kësaj të fundit përfshin aftësinë për të ndihmuar procesin e tretjes në trajtimin e zbokthit, për të menaxhuar simptomat e diabetit, për të shëruar plagë dhe për të ndihmuar në luftimin e qelizave të këqija. Në një studim, hulumtuesit të zbuluan se vaj esencial i gjetheve të dafinës ka veti antioksidante kundër salmonelës dhe E. coli. Përfitimet e fletës të dafinës përfshin aftësinë për të parandaluar infeksionin e kandidës. Si pas një studimi, dafina gjithashtu përfshin aftësinë për të shëruar plagët. Vetit e saj antimikrobike, antibakteriale dhe antioksidante ndihmojnë në shpejtimin e shërimit dhe luftimin e infeksionit. Kjo bimë medicinale gjithashtu mund të siguroj mbrojtjen ndaj sëmundjes së zorrës së trash. Studimet të tjera kanë treguar se dafina mund të funksionojë si një përbërës i mundshëm natyror për terapinë e sëmundjes së gjirit. Ndihmon në menaxhimin e simptomave të diabetit. Kjo gjethe ul nivelin natural të sheqerit në gjak dhe nivelin e kolesterolit. Studimet sugjerojnë që kjo erës mund të jetë e dobishme për diabetikët, duke ndihmuar në kontrollimin e simptomave të diabetit. Sistemi tretës do të përfitojë gjithashtu nga gjethet e dafinës. Këto të fundit nxisin urinimin, i cili ka një ndikim shumë pozitiv në sistemin gastrointestinal. Ky proces nxit lirimin e toksinave. Gjithashtu pirja e çajit të dafinës ndihmon me problemet gastrointestinale, si fryrje, sindromi i zorrës së irrituar, kapsllëk dhe diarre. Gjethet e dafinës ndihmojnë në rritjen e absorbimit të lëndëve ushqyese të trupit për të nxitur tretjen e shëndetshme. Gjethet e dafinës janë të pasura me përbërës bimor, vitamina dhe minerale plot vlera. Zgjedhje për refluksin ose urthin. Gjethet e dafinës ndihmojnë tretjen dhe shmangin çrregullimet në këtë sistem. Nëse pini çaj dafine, mund të luftoni aciditetin e lartë në stomak dhe të zgjidhni problemin e lëvizjeve të çrregullta në zor. Gjethet e dafinës përmbajnë enzima që mundësojnë shpërbërjen e proteinave dhe rrjedhimisht ato janë një zgjidhje e shkëlqyer. Mirni 5 gram me gjethe dafin, shtoni 1 cm gjengjefil dhe zjeni së bashku në 300 ml ujë derisa të mbetet një katërta e ujit. Shtoni mjaltë dhe pieni lëngun 2 herë në ditë derisa të rregulloni organizmin. Gjethet e dafinës për shëndetin e zemrës. Ata që vuajnë nga problemet e zemrës dhe ankthi, duhet të zjenë 3 gram me gjethe dafin dhe 3 deri në 4 gram me lule të trëndafilit të egër në 300 ml ujë. Lëngu duhet të zi diri sa të mbetet 75 ml e ujt, kulloni dhe pini për 4 javë, infekcione dhe tëftohurat. Gjethet e dafinës janë efikase edhe kundër infekcioneve dhe simptomave tëftoti dhe gripit. Në rastet kur vuani nga probleme me frymarjen, zjeni 2 deri në 3 gjethe dafine në ujë. Lëreni të ftohet për 10 minuta. Zhysni një nap në lëng dhe më pas vendosni në krahror për ta çliruar nga bllokimet e shkaktuara nga i ftohti, kolla dhe virozat. Çaji i gjetheve të dafinës është efikas kundër temperaturës. Nëse vuani nga trashtimat e përsëritura, zjeni disa gjethe dafin në 200 ml ujë
derisa të mbetet një e katërta e ti, kulloni dhe pini lëngun. Në ndim të gjumit, nëse konsumoni gjethe dafin në përmjet qajt për para fjetjes, do të keni një gjum të mirë dhe të qetë. Ky qaj bën mrekullira. Problemet me veshkat. Gjethet e dafinës ndimojnë kundër infekcioneve dhe gurëve në veshka. Zini 5 grame gjethe dafin në 200 ml ujë derisa të mbetet 50 ml e ti. Kulloni dhe lëngun pieni 2 herë në ditë. Ky lëng do të parandaloj edhe formimin e gurëve. Organizata Botërore e Shëndetësisë vazhdon të publikoj her pasere shifrat e tmeshme të përhapjes së diabetit. Pacientët e prekur nga kjo sëmundje kanë nivele të larta të sheqerit në gjak, sepse trupi i tyre nuk mund të transportoj këtë të fundit në masë ndjamore. Ata duhet të kebëjnë kujdes sidomos me ushqyerjen e shëndetshme dhe aktivitetin fizik, të cilët konsiderohen edhe si faktori kyç që mban larg diabetin. Gjethet e dafinës janë një burim i rëndësishëm i vitaminës A, B dhe C dhe acidit folik, kaliumi, bakri, kalciumi, mangani, hekuri, seleni, zinku dhe magnezi. Përbërësit janë 4 gota ujë dhe 2 lugë gjelle gjethet të freskët a dafine. Vini ujë në zjarr dhe lërni të vloj gradualisht, më pas shtoni gjethet e dafinës, plus disa pika vaj esencial të vaj të dafinës dhe lërni të zjejë dhe për disa minuta të tjera. Hiqeni nga zjarri dhe lërni të pushoj në temperatur ambienti për 10-15 minuta dhe filtrojeni. Si pas ekspertove të shëndetit nuk duhet të pini më shumë se 4 gota në ditë nga ky çaj, edhe pse dafina është një bimë me veti të padiskutueshme medicinale, konsumimi i tepërt i saj mund të shkaktojë dermatit, astm ose alergji, mund të shkaktojë gjithashtu të vjella dhe të irritojë muret e zorrëve. Dafina ka veti fantastike të afta për të ulur nivelin e glukozës në gjak, sidoqoftë nuk duhet të zëvendësoni ilaçet e përshkruara nga mjeku. Gjethet e dafinës gjejnë përdorim të gjerë në mjekësim popullore, por krahas përdorimeve për shëndetin e stomakut, tretjes, flokove, kundër inflamacionit, zemrës, ankthin e diabetit, gjethet e dafinës janë të fuqishme kundër të ftohorës. Gjithçka varet nga mënyra e përdorimit, pavarësisht se zakonisht kundër të ftohorës, dhimbjeve të fytit apo bllokimit të rrugëve të frymarrjes, përdoret çaji i dafinës. Një tjetër metodë përdorimit të tyre është edhe më efikase. Konkretisht, kjo kur ka të bëjë me avullin e dafinës, i cili zbut me njëherë problemet që ju keni me kollën, fytin e acaruar apo rrugët e frymarrjes. Vendosni një tenxhere me 1 litër ujë në zjarr që të vloj bashkë me 4 deri në 5 gjethe dafin. Lëreni derisa të nisë të vloj. Më pas largoni nga zjarri dhe teksa është duke nxjerr avull, vendoseni fytyrën aty duke mbajtur një peshqirë sipër kokës dhe duke mbuluar pjesën e tenxheres në mënyrë që të mos dalë avulli. Qëndroni për disa minuta sa t'i rezistoni ndaj avullit të ngrohtë dhe më pas provojni sërish. Nëse nuk hasni avullin e gjetheve të zjera të dafinës, sigurisht që ju do të ndiheni më mirë. Avulli i dafinës do të arrijë dhe të zbusë sekrecionet dhe të shkatëroj baktere të bllokuara në aparatin e frymarrjes. Këtë trajtim mund ta përdorni 2 apo 3 herë në ditë për të patur një efekt sa më të plot. Mirë po para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë të këshilloni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!